Kongresi i Drejtshkrimit të Gjuhës Shqipe zhvilloi punimet nga data 20 nëntor deri më datë 25 nëntor të vitit 1972 në Tiranë, me pjesëmarrjes 87 delegat nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Malizi dhe Arbëresht e Italisë, me synimin kryesor për caktimin e parimeve dhe drejtimeve kryesore, për hartimin e rregullave të drejtshkrimit, për të pasur një gjuhë letrare të njohësuar kombëtare. 50 vite pas, në konferencën e mbajtur për këtë ngjarje, kryeministri Edi Rama tha se gjuha e njohësuar është e rrezikuar sot, edhe për shkak të mungesës së personaliteteve që nuk kanë të krahasuar me ato të 5 dekadave më parë, duke zhvlerësuar punën e gjuhëtarëve. Shezai Roka, gjuhëtar dhe profesor, e quajti autogol deklaratën e kryeministrit, duke pohuar se katedrat e studiuesit vijojnë punën. Sot nuk ka studiues dhe s'ka qendra, është një autogol që mund bëj, sepse në qëse s'ka përgjegjësi mbajnë dhe qeverit, dhe më thënë, studiuesit janë në katedrat tona, janë në akademi, por realiteti i gjuhës shqipe sot është një realitet gjithë përfshirës. Ditë të gëzuar e quajti Gjovelin Shkurtaj 50 vjetorin e Kongresit të Drejtshkrimit dhe përbashkuese rrethides që puna për gjuhën shqipe duhet të thellohet e të shkojë më tej. Kongresi i Drejtshkrimit padyshim është një nga gurët e themelit të asaj që na përbashkon dhe që na mban edhe më tej të lidhur me njëri tjetrin, të përbashkuar rreth një ideje që kemi arritur deri këtu, por duhet shkojmë edhe më larg. Në përfundim të aktivitetit, Zana Daci, e vlerësuar me diplomën deri akademisë si një nga firmëtarët e drejtshkrimit, u shpreh emocionuar. Uroj që albanologjia dhe veçanti gjuha shqipe të shkojnë përpara.